Fushata kundër Kosovës, kurti, Serbia të ndalë ofensivën, shtetet e bashkuarat Amerikës bëja të reagojnë. Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka reaguar ndaj Serbis pas intensifikimit të fushatës për që njohjen e pavarësis. Me anë të një statusi në Facebook, shefi i qeverisë së Prishtinës i bëri thirrje zyrtarve të Beogradit që të ndalojnë këtë ofensiv dhe të heqin dorë nga politika destruktive ndaj Kosovës dhe shtetësisë së saj. Kërkoi nga faktorët relevant ndërkombëtar, në radhë të parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-ja, si ndërmjetës në procesin e dialogut, ta shtojnë trysnin mbi Serbinë që ta ndërpres politikën armiqësore ndaj Kosovës, shkruan Kurti. Gjithashtu shtoi mëtej se Prishtina ka treguar ne të mirë për marrëdhënie korrekte me Beogradin, duke konfirmuar edhe heqjen e taksës për lëndën e parë. Në fund, kryeministri i Kosovës thekson se do të shqyrtojë me kujdes situatën e krijuar dhe se do të veprojë konform interesave të vendit dhe qytetarëve të saj.